Këta njerëz, i pari vetë Flamunoka, do të kuptoj Flamunoka që ka hyrë deputet sot pa u votuar. Këta njerëz, pavarësisht kodit, kodin e kanë justifikuar, e kanë votuar vetë. Vetëm Noka, zonë? Jo, po flas për Nokën sepse është sekretari i përgjithshëm i partisë. Dhe sekretari i Dhe Bardhi, përgjithshëm, katër nënkryetar partie kanë përgjegjësinë. Pastaj mos shkojmë tek ta. Zoti Berisha vetë. Tani vim te zoti Berisha. Tu te zoti Berisha. Qëndrojmë te zoti Berisha. Okej, do të qëndroj zoti Berisha? Po. Shumë mirë. Atëherë garanton, çfarë garanton? Zoti Berisha di shumë mirë që nuk garanton më asnjë gjë. Për 2 vjet, mund të jetë më shpejt, po për 2 vjet ne shkojmë në zgjedhje të tjera. Vazhdojmë ne prapë, po këtë lokale, atëherë ne do të humbim dhe ato 3-4 a 5-6 sa kemi komunar që kemi, do t'i humbim dhe ata nëse ne do të vazhdojmë kështu. Tash dikush duhet kujtohet që kjo gjë duhet të shkundet. Unë gjose mban mend zot Qafok, unë kam patur një platformë diku nga prilli i vitit 2022. Vetë nuk kam qenë aktive ato muaj, sepse kam pas me disa probleme personale shëndetësore, por ama qëndrimet e mia i kam thënë qartë dhe zhbotuar në prill të vitit 2022. Si e mendoja unë, quhet platforma Kurcio, që lidhet me generalin e famshëm Ramak, i cili në momentin që u hap gropa e madhe dhe këto fatthënëset rekomanduan që duhet sakrifikohej gjëja që kishim ne, që kishin romakët më të shtrenjtë, që të mund të mbyllej gropa në forum dhe të prosperonte Roma. Dhe ky Kurcio i famshëm, Marko Kurcio i famshëm, u hodh vetë bashkë me arturinat e veta, me armët e veta, bashkë me kalin e vet, u hodh në grop, edhe romanët hodhën gjithë çka kishin stolira gjëra dhe u mbyll gropa dhe Roma prosperoi. Pra, duhet bësh një sakrificë. Nuk janë kot edhe gjëra që ju po i bëni thirrje zot Berisha që të largohet. Kjo platformë e kam thënë në prill 2022. Jo, iku ajo në prill 2022. Tani çfarë duhet bëj tani? E di çfarë nuk ndodhi. Me demokratët nuk ndodhi pajtimi i demokratëve. Nuk ndodhi bashkimi. Pajtimi, deri te bashkimi është proces tjetër. Procesi i parë, çështja e parë, ne nuk u pajtuam. Ja, Bardhi u pajtua me Berisha. Jo, u pajtua Bardhi për interesat e veta, por nuk u pajtu pjesë demokratët e Bardhit. Nuk shkelën kur demokratët e Bardhit dhe të fluturës në Partinë Demokratike. Kur? Ky është pajtimi. Pajtimi është proces tjetër, bashkimi është proces tjetër. 8 janari pastaj është një lloj zezë. Kur 8 janari pastaj në filtrin tim. Uroj të mos jem e gabuar, dyshime kam, por mund të jenë të vërtetuara. Që 8 janari është një gjë e inskenuar. Nga kush? Nga liderët e PD-s. Unë dyshoj shumë. Pse duhet të... Jo, prit këtu. Pse duhet të betonoj? Unë kam një pyetje publike. Pse duhet të betonoj e të fortifikoj Partia Demokratike? Ne jemi në demokraci. Zoti Qafoko, ne jemi në demokraci. Por pas se s'kam qenë aty. Pra ne po pyes. Se nuk kam qenë në proces, nuk kam qenë në 8 janar, nuk kam qenë në procesin e fortifikimit. Po ku ishit? Dhe autorët e fortifikimit, po ja shpjegova pra kam qenë për arsye shëndetësore. Problem personal. Domethënë mbas 18 vjetorit unë nuk kam qenë në këto procese deri në kthimin e qershor. Dhe zoti Bardhi e ka fortifikuar me zotin Basha. Këto 2 njerëz do t'japin llogari para shqiptarëve. Jo, tani më zuri makina mua e them unë shpesh këtë. Tani Zoti Basha thoni ju me zotin Bardhi e kanë fortifikuar për të ndodhur kjo në bashkëpunim me Berishën. Pse duhet neve? Pse duhet neve? Pse duhet ta shtynim ne zotin Berisha që të vinte si triumfator, si njëri që i takonte partia, i takonte seria? Të vita marrin, ne jemi në demokraci. Ne jemi në demokraci. Ka shkresa, ka letra, ka shkresa. Ka polici shtetërore, jemi në demokraci. Ata po nxirrin nga zyra. Që janë këto forma? Ku janë këto forma? Pra ky është problemi, se në këtë shtet nuk njihen letrat, po s'njohte letrat. Ky është problemi në këtë vend. Në këtë vend do t'i bëjmë neve Jo, atëherë po ta bëj pyetje ndryshe se më kujtua Franz Vranitzky. Për mua, ja ta mbaroj këtë. Për mua u ftua zoti Berisha të bënte atë. Këta tani doni një zoti Berisha të dilte heroi i madh që e meritonte parti dhe tha merrte pas partin të ngriheshin alibi mbi alibi, apo këta donin ta diskreditonin zoti Berisha. Unë të nuk e ndaj dot. Kam frikë se është e para që këta të gjithë e dinin që duhet bërë kështu, sepse në momentin që gjërat po shkallmohesh, në atë moment çdo gjë ra në fash. Ç'a bëjmë? Me kë bëjnë këta tani? Kush ishte engjëlli dhe kush ishte djalli? Pastaj, e gjitha ajo çfarë rodhi mbas saj. Dorëgja zotit Basha, fsheja e zotit Basha, sepse përdesa ne shkuam në këtë përplasje të madhe të janarit, nga e cila rrjedh gjithë ky cianuri. Ky cianuri që thithim ne, që thithim ne sot,
është shkak i asaj betejë. Cianuri, ë? Po, cianuri. Helm. Sepse këta nuk morën asgjë nga i cianur. Demokratët sot janë tillnuar të përçar, të thyer, të poshtruar me njëri tjetrin, prandaj duhet pajtimi që kanë shkaktuar të tre bët, që flas për 3 bëtën. 3 bët. Të 3 bët e famshme. Berisha? Basha edhe ky, Bardhi, ky në miniaturën e vet. Po edhe ky në miniaturën. Pyetja ime, kush është engjëlli, kush është djalli zën? Un kam përshtypjen se janë mëkatar të 3. Mëkatar një lloj të 3. Ka engjëll. Engjëll, s'ma do menja se ka mes tyre të 3-ve jo. Tani. Sepse, po të kishte njëri engjëll, po e them, ja, kam dëshirë ta them se engjëlli ishte Zoti Basha, meqense ka luajtur. Jo. Basha e engjëlli. Ka aktruar engjëllin. Aq sa edhe un kam besuar që ai ishte engjëll. Thoni sa gjithmonë. Një vit e kam kërkuar disa pse kam dyshimet e mia, nuk i akuzoj. Kam dyshime të forta. Pse? Gjithë kohën, gjatë kohës, po flas pranvera e 2022-shit, vera 2022-shit, deri tek e famshmja darkë e Ukës, ku zbuluan, s'kishte më ku fshieshin më. Pra një vit të u ka farm, darka e asaj mendimin ndryshe u hodhen shashkat për ata që mund t'i merrnin tymosjen, për ata që mund ta thithnin tymosjen, dhe disa herë kam kërkuar në mbledhjet e grupit, kam thënë pse nuk vjen Zoti Basha? Duhet vi. Dhe duhet vazhdoj betejën, ti vërtet u doroqe. Ai u doroq. Një vit humbi fare. Pastaj, mas një viti, erdhi konkuroi. Ne ishim detyruar ta çonim partinë në zgjedhje. Atë parti sa ishte, aq sa ishte. Në konflikt, sepse kjo parti garoi. Dhe ç'ndodhi mas ardhjes së Bashës? Nga 105.000 vota në maj të vitit 2023, ne kemi rezultuar sot Euroatlantiku ç'është as 20.000 votë. Pra ky erdhi për të shkatërruar 100.000 votat. A mos është ky Dorzani Sali Berishës? Pyetja ime publike. Jo, pyetja është me vend, po pyetja ime për ju është, zonjë, si se ke njohur ti Lulzim Bashën? Jo, inteligjenca jote. Jo, prap nuk. Më fal, inteligjenca jote, formimi yt dhe përvoja juaj është e tillë që e kupton. Zoti Qafok, unë kam përvojë njerëzore. Kam përvojë, për shembull, më mirë njoh personazhe se njerëzit të gjallë. Duhet ta kuptoni për të sa krijoj personazhe. Dhe ju thash, kam atë dozën e besueshmërisë të gjërat. Politika tash ma kanë prehur. Tani jam dyshimtare, se kam thënë si është e mundur të shet tjetri burri në sy dhe të gënjen. Si është e mundur? Unë ja lejoj në një dozë, tani po ka përcej po bëj step out nga politika dhe po them njerëzoren. Unë ja lejoj një gënjeshtër të bardhë gruas, sepse në rrethana të caktuara, duke qenë se si dobë duhet të dalë, apo jo, nga rrethana të caktuara, po të gënjejnë burrat. Në politikë kam parë, për herë të parë, kam njohur dhe më parë, po që të gënjejnë për arsye politike? Kush gënjen më shumë këta, Berisha, Basha apo Bardhi? Demagog jam. Se di, demagog. Demagog është gënjeshtar. Janë demagog. Të tre?